vrea să dușe unit fliste? Po si mos flas. Kam gjithë ditën që po pres për të folur. Sinqerisht, që në krye të herës duhet të shprehë solidaritetin tim zotit Spau, kolegut Spau. Ka fiks 4 orë e 16 minuta që u torturua. U torturua, po them. I frym birbirit ajsa, cili do fyel rënës, nuk do të kishte frym t'i binde. Sinqerisht, është një rekord Guinness, që sinqerisht do të ngelet emri me gërma të harta në mes Parlamentit Shqipërisë për një akt të tillë që nuk mbaron dhe që unë jam i bindur me fuqinë që Zoti Spau ka, do të vazhdoj t'i bjeri edhe 10 herë më shumë se sa që ka rënë sot. E vetëmja gjë keqardhje që kam lidhet me dy aspekte shumë të rëndësishme. E para, ore, po si ka mundësi që nuk e zvëndsoj asnjëri nga ju? Po si ka mundësi, mërë, si ka mundësi? Po e bën robi një sakrificë për kolegun që ka në kramë, dha. E bën më edhe për solidaritet. E merë birbili dhe i bje vetë, më dha. Për t'i thënë që o mundi, falem...